Si ishte atmosferat e Kosova, për dalim nga Shqipëria, është i njëjtë, me lejtarët, me stafin, me gjithë? Po mi, ndoshta jemi ne, futbolistët, ndoshta jemi më të afërt me një tjetrin, ose në Shqipëri kam pas shumë miq aty edhe... Po në Kosovë jemi më të afërt, ndoshta që ne jemi më shumë, sepse kemi luë disa në Kosovë dhe kanë dhe për tunë për në Europë. Edhe jemi shumë afërt, ndoshta ajo është një plus, i plus më i madhë.